Mi mbroma dhe mirë se vini në Real Story. Lulzim Basha mund mos marë pjesë në zgjedhje, por a i vazhdojnë të ngjitet në karrierë bile ndërkombëtare. Sot njerëzit e tij kanë hapur lajmin se Basha zgjedhur në një pozicion për të hetuar pasurit ruse të vëna nga lufta në Ukrajinë. Pra, njeriu që në fakt u hetua zyrtarisht se kishte marë para ruse për fushatë, sot dhe si njeriu serios që do të vazhdoj të tjerët po për të njëjtën punë. Ndërkohë, Sali Berisha, non grata, drejt 80-ave nuk dorëzohet. Me profilin e një politikani klasik që mendon se karriera e tij bazohet tek votat që merr tek njerëzit dhe jo te sponsorizimet nga lart, doktori ka vazhduar pushatën e rallës atë të zgjedhjeve të parakoshme për bashkinë e Kukësit. Dallimi midis së Bashës është i qartë, por a është kjo mjaft të kuptosh se pse një pjesë e deputetëve të dyzuar javën e kaluar u rreshtuan për krah ti? Të identifikuar si grupi i gazmendbardhit apo edhe ndonjë ujkë vetmuar si agron Gjek Markaj, shumë prej tyre javën e kaluar umblodhën së bashku me Sali Berishën. Por a u rreshtuan ata me të? Çfarë po ndodh me pjesën de facto të Partisë Demokratike, pra Berishën, Bardhin, por dhe të tjerët, që në pamje të parë duket se i bashkon fillimisht vetëm alergjia ndaj Lulzim Bashës? Çfarë të ardhme mund ketë një bashkim i tillë me Berishën? Vërtet sot një shumicë brenda demokratëve, por pakic dhe në tkurje në rang kombëtar. Për këtë do të flasim fillimisht program, sigla. Në kohë uroj misarë në program Agron në Gjek Market, më mbrëm Agron. Më mbrëm Sokol dhe suksese në rrugën e pa fund të gazetarisë drejt njohjes. Vërtet e pa fund. Ndërkohë që të flasim pak për atë të panjorat e reja apo të vjetra në partinë demokratike, ju shujta një ujk vetmitar, në fakt, kënë prej shumë kohësh, tashmë, prej më shumë se një viti, ju dhe disa tjerë, nuk keni qenë as me Berishën, nuk keni qenë as me Bashën, keni mbajtur qëndrimet e juaja, megjithatë të pash jam e kaluar që u mlodhe në një sallë ku Berisha erdhi me vonesë, besoj qëllimisht, për të imponuar jo thjesht prezencën e tij, por faktin që ju aty ishit mbledhur për të. Mendoj që jam ende një deputet i Partisë Demokratike dhe po të njëjtë pozicionet që prej muaj shgjindem, nuk jam as në krah të Zotit Berisha, as në krah të Zotit Basha. E quaj personalisht dëshirën e tyre për leadership një epok të mbyllur, të tej kaluar, edhe insistimin e tyre për të qenë me çdo kusht gati në kufit e fatkesis për këtë forcë politike.